Po mendoj nëse duhet të rrotë titulli i kampionit duhet Arsim Kaboshi të lirdoje, se Arsim Kaboshi u bë kampion i lirdoja, se me lojë ne dimë që është shumë deshë të cilat janë zhvilluar si janë lojë, si do që tjetë. Besoj që shala përbisohet vitin e ardhshëm futbolli dhe nuk është në këtë formë si ka qenë këtë kampionat. Ato di që mendoj që duhet shikojnë gjërat në realitet, si të Superliga, si të Liga e parë, mos të ndëshkohet dikush, pastaj dikush të favorizohet. Si do që tjetë gjithë e di dhe të si është orë dhe si është bo kampion Balkani këtë vit, ne dim dhe të që si është bo me merit, e dhe në vetë Balkani, dhe në vetë Ilirdoja, por dhe të ato gjërat cilat kanë do, nuk është përgjithsia ime, si do që tjetë në këna bo maksimumin, i kërë leftu dhe ndeshën e para fundi për titull kampionit, mendoj që pak të shumë atë dhe menë, shumë si s'ka dhe si ekip, ndoshta kështë mujtë e tromfojna, si do që tjetë dy gabimet, unë duka gjithë në Gjilan, e mendoj që kanë diku që mos dalim kampion, si do që tjetë kjo është futboli, vazhdojnë prapë matutje, dhe mendoj që na të mendojna për ndeshën e radhë cilin e kena, dhe ta mbyllim kampionatin mirë matë mirë të mundsh me pozitën e dytë, dhe të mendojnë edhe për gorat e Evropës që është objektivi em, objektivi skuadrës të paraqitemi sa më mirë, edhe shpresoj që vitin e ardhshëm të bëjna maksimumin dhe të luftojna prapë për titullin e kampionit, po prapë për kom potencuar, potencoj son vit titulli i kampionit në formë ajo sportive, asnjë zbona kampion, por kur bona kampion do të bëj kampion me merit, llapi do të ka luftuar dhe deri fund me merit, ka pas 5 kundërshtar para vetit, do të cilë të di Maleonca të qyshë mbo, si do që tjetë na do të vazhdojra punën tonë, edhe Balkonit i uroj fitore, për thashtë i uroj fitore në Arsim Kaboshit.